Për kryeministrin e Dirama, ditët e fundit të shfolur se është në Gjermani dhe po fshehet një smundje në zemër. Po ai është shfaqur sot në një video mesazh dhe siguroi se jo vetëm që nuk është smur, por me ata që e përhapën këtë lajm, do shihet në gjyq. Siç e shihni, jam mirë dhe nuk jam në spital në Berlin, po në zyrën time në Tiranë. Dhe isha përhallë, po, kjo është vërtet. Po jo për shëndetin tim. Po për të takuar miq dhe partnerët Shqipërisë. Për të kërkuar mbështetje për çeljen zyrtare të negociatave për antarësim, bësh opozitë duke sajuar lajme të rreme për smundjen e kundërshtarit politik. Do thotë ke shprekur fundin. Mua s'më mbetet tjetër veç se ti mëshiroj ata që e sajuan këtë histori. Dhe duke qenë se ndryshe nga kafshët, për ta ka ligje, të cilat i kanë shkelur në mënyrë fragrante, do të kërkoj të përgjigjen në gjyq dhe të paguaj. Rama foli edhe për nisjen e fushatës për zgjedhjet e qershorit. Nesër është rradha e Tiranës, po është edhe dita e ndezjes së motorëve elektoral për bashkitë e tërë Shqipërisë. Ne jemi gati të bëjmë atë që duhet. Me një mandat për bashkitë e shkreta që deri sot kanë mbetur peng i paftësisë proverbiale të kundërshtarëve tanë.